A ki ndonjë mesazh për fëmijët e moshës tënde, të cilët ende nuk e dinë sakt a ja vlen apo jo t'i ndjekin ëndrat e veta? Kur mos dorëzohen dhe t'i ndëgjojnë prindrit. Dhe t'i ndëgjojnë prindrit, sepse dhe prindrit ju ndëgjojnë juve. Kur ju jeni të mirë dhe të ndëgjueshëm, bashkëpunues me prindrit, prindrit janë trefish më shumë, apo? Po. Si që janë këtë rast me ty, çdo herë në Kosovën, ku do që shkon, janë prapa teje. Po. Pse po ta përshtypjen që ma shumë jetë marrë pjesë në garat Kosovë, kënina ka na ma shumë? Se di, se di, do shkojmë edhe në Shqipëri. Kam shkuar edhe në Zvicër, ku më kanë ftuar disa shoqata nga Kërçova. Kam shkuar edhe në Ulqin. Por kështu vendose me shpalos vetëm ato të Kosovës. Na çdo herë të mirë presim, sepse na jemi shqiptarë të gjithë dhe jemi një pa tjetër. Kështu që kurdo që ke këngë të reja, edhe në lansimin e këngës të re, të presim me shumë shumë kënaqësi Isra në emisionin Familja Jonë.